Jetesa në lagjën varrosh të qytetit të Lezhës është bërë mjaft e vështirë dhe rrezikshme për shëndetin e njerëzve. Ujërat e zeza kanë dalë në sipërfaqe, e vërshuar në rrugët dhe rrugicat e kësaj lagje. Kjo situatë vjen prej gati një viti, duke krijuar një aromë dhe ndotje mjaft të rëndë në këtë zonë. Banorët thonë se janë ankuar disa herë në bashkinë e Lezhës dhe pavarësisht përpjekjeve të njësisë vendore, problemi ende nuk ka marrë zgjidhje. Ujërat e zeza është mikrob, është smundje, është çdo gjë. Kanora kanë vënë bashkisë, inxhinierë kret, nuk mund ta bëjmë, nuk. Sa kohë ka? Është problem, këtu na lozin fëmijët, më ka mbi 8 muaj. Që se ka fëmijë, është bërë maternitet i ri. Nuk është bërë kohat. Ka fajin në spitali. Me kanalën të ujtë zeza, edhe mësë mund të japë i gjithë dhe vjenë i rartë të mytë me të trantë. Dhe vjenë i rartë shelë mund vjenë. Në zunë i frimë në zunë. Në së mund të dalë me ku dalë të poshtë të në nëllëte. E mirë mundë. E për këblemit, së mundë e më drajë. Ujnë të zeza, si që do, në në gjade, e këtej, ma keshë se i në s'ka. Kanalë. Na këna rrullu vetë, në ashtu ku kam marrë, kam ble shpinë 2005, kam ble shpinë ka 2, edhe këna rrullu në vetë një tonë. Këto ujnët si kanë pas marrë këtej, kanë pashkua nej, a bloku tani nuk. Edhe këto është bloku, edhe... Apo si o problem? Bëllë, bëllë se këna mund me hapë dritarën, të është verë sa rritë me dritarën mjëllëtë, pri dzetit, edhe... Vjen era me ta zënë fremen, ka herë vjen era ta zënë fremen. Vish vjen e nga lisin me i tel një aty, vjen i tjallë për dit, i kam thënë nga të smoj me i tel sa mas fulli njërë, zë të kuptar. Vjen e nga të smojnë për i dit, shëtë me tel, e në liherë, ujtë me një, a ban këto më ramë, funë shkallë, unë nuk e di si rrenë që i dësi, i kanë shpirë gjithë. Na kërkujmë, na i rrugullojnë të gjitha kanalet e zeza. Situata në këtë lagje pritet të bëhet më alarmante, teksa temperaturat janë gjithnjë në rritje dhe prezenca ujërave të zeza mund të bëhet burim sëmundjesh. Ndërkohë, burime nga Bashkia Lezhës bëhen me dije se kjo problematik do të marrë zgjidhje me zbatimin e projektit të kanalizimeve të ujërave të zeza, i cili do të prek të gjithë qytetin, por nisja këtij investimi ende nuk dihet.